Përshëndetje nëzënës të dashur, jam unë Jeta Sapjani, më se mdënë se e biologjisë. Sën nga biologjia klasës e 6, do të flasim pak për ndikimin pozitiv që mund të bëj njeriu në natyrë e këtë mund të bëj për mes bimëve zbukuruese. Njësia ndodhët në librin e biologjisë, faqe 110. Bimët zbukuruese dhe planet urbane. Njeriu, qysh herët ka vrejtur se bimet, ka një vetëm vlera ekonomike, por edhe estetike, farmaceutike dhe mjekësore. Arti i kultivimit të bimëve ka filluar para shumë shekujsh. Qysh para 2000 vjetësh ndërtoheshin kopshte të bukura, në të cilat dominonin shumë shelgjet. Në atë kohë, shelgjet u emërtuan si shelgje vajtuese për shkak të degzave dhe gjetheve të lëshuara poshtë. Pra në foto është paraqitur shelgu i Babilonis apo shelgu vajtues. Dhe në anën tjetër disa parqe të ndryshme nëpër botë. Vlera dhe rëndësia që kanë bimë zbukuruese lidhe me zbukurimin e mjediset, duke përfshirë hapsirat dhe qandrat e banuara në formë vargjësh, përskaj rrugëve, lulishtet, parqet e kategorive të ndryshme, vendet publike, si dhe ato me karakter shtetror. Bimët zbukuruese vlerësohen në bazë të degëzimit, pamjes së përgjithshme të habitusit, kohës së gjelbrimit dhe lulëzimit, formës, ngjyrës, pamjes dhe aromës së organeve bimore, trungut, gjetheve, luleve, frutave e të tjerë. Bimë zbukuruese jo vetëm që i zbukurojnë mjediset urbane, por njëkohësisht zvoglojnë ndikime negativ të faktorëve të ndryshëm në mjedis. Prandaj, si përfaqet e gjelbërta janë të domosdoshme në zonat urbane. Në vazhdem do të flasim pak për përfitimet e drunjeve në zonat urbane. Drunjet shërbejnë si habitate për shtazë të ndryshme. Drunjet zvoglojnë nxehtësinë urbane, ulën temperatura dhe na mbrojnë nga rrezet ultraviolete. Drunjet e vendosur përreth ndërtesave ndihmojnë që të zvoglojnë nevojat e ajrit të kondicionuar me rreth 30%. Drunjet parandalojnë rrjedhën dhe erozionin duke rezultuar në me cilësi të përmirësuar të ujit dhe ulje të rrjedhjes së ujrave të stuhis ose përmbytjeve. Drunjet absorbojnë dioksidin e karbonit dhe prodhojnë oksigjen. Pejsazhet me drunjë e qelbrim mund të zvoglojnë stresin e shoferit. Studimet tregojnë se të jetosh pranë pemëve dhe bazave të pejsazhit të mirë mund të përmirësoj shëndetin, lumturinë dhe mirëqenien. Bukuria e drunjeve dhe gjelbrimi mund të arrisin vlerat e pronës deri në 15%. Drunjet gjithashtu depozitojnë përqindje të madhe të pluhurit, zvoglojnë zhurmën deri në 30%, sigurojnë mbrojtje nga erërat. Ato absorbojnë gjithashtu edhe zvoglojnë përqendrimin e ndotësve në formë gazësh, siç janë monoksidi i karbonit, dioksidi i karbonit, oksidet e sulfurit, oksidet e azotit. Duke ditur se zonat urbane të vendit tonë janë shumë të ndodhura me këta ndotës, duhet i kushtojmë rëndësi të madhe rritjes sipërfaqeve gjelbruese. Disa bimë të sipërfaqeve të gjelbërta në kohën e lulëzimit lëshojnë aroma të këndshme dhe kështu neutralizojnë aroma të pakëndshme të ndyrësirave. Sipas normave ndërkombëtare në vendet urbane, për kokë banore duhet të jenë rreth 20 metra katror sipërfaqe të gjelbërta. Është vërtetuar se numri i bakterieve mbi sipërfaqet të gjelbra në vendet urbane është 5 deri në 7 herë më i ulët se në vendet urbane të pagjelbruara. Për zvoglimin e sipërfaqeve apo efekteve negative të ndotjes, në zonat urbane më të përshtatshme janë, siç është paraqitur në foto, sofora e Japonisë, panja gjetherape dhe panja e malit. Përveç këtyre, në zvoglimin e efekteve negative të ndotjes, në zonat urbane më të përshtatshme janë gjithashtu edhe hërmoqi kanadez, pisha e zezë, pastaj ginkgo biloba, apo i njohur si ginkgo, i cili është dru gjetherënës, dru mjaft dekorativ, me gjethe të verdha në vjeshtë, rezistant ndaj tokave, jo shumë pjellore, tolerant ndaj ndotjes urbane dhe dëmtuesve. Ka jetë gjatësi të madhe deri në 1000 vite. Tuja e lindjes, shkurrje për herë e blertë,
përdore si shkure dekorative për parqe dhe kopshte. Pashtu ndër drunje dekorative që mund të përdoret është gjithashtu tise, i cili është një dru i vogël deri në 15 metra lartësi, por shpesh mund të ngjendet edhe në trajtin e një shkurreje. Ky rritet ngadalë, përjeton shumë gjatë, është një lloj hije dashës, te ne përdoret mjaft për mbjellje dekorative. Mështekna. Mështekna është një dru gjethërënës, ka një gjatësi të shkurtër, është një lloj pioner, përdoret si dru dekorativ, ofron hijeze me njolla prej kurorës jo të dendur, është tolerant shumë ndaj ndotjes urbane, industriale, kërkon pak mirëmbajtje. Gjithashtu është një njohur edhe rapi, jeton gjatë, është dru gjethërënës, përdoret për mbjellje urbane, nduron mjaft ndotjen. Në foto është paraqitur rapi, i cili ndodhet në Maharash të Prizrenit. Blire. Blire ka kërkesat të pakta ndaj tokës, duron thatësirën. Lullet janë me erë mjaft të këndshme, mbillet si dru dekorativ në zona urbane. Gjithashtu e njohur është edhe gështenja e kalit, e cila ka vlera dekorative prej hijes që krijon, është vendase e balkanit. E njohur gjithashtu është edhe Hedera Helix apo Urthe, e cila është një bim kacavjerëse, jeton relativisht gjatë, rezistent ndaj ndotjes urbane. Përdoret gjerësish për veshje muresh, maskem si përfaqësh të ndryshme. Pra, ka një përdorim dekorativ të gjerë, mund të dëmtoj mure dhe është mjaft invazive. Si dhe është njohur edhe fisha kuqi japonez, i cili rritët si shkure, te një takohet si lloj dekorativ, duran shumë thatësire, nuk kërkon shumë mirëmbajtje dhe pranon krasitjet. Përfitimet nga bimet. Bimet kanë përfitime ekonomike, si që është ushqime, barna, ndërtime, tekstili, letra, lëndët e para për laboratorët hulumtuese kështu me radhë, si dhe përfitime ekologike, qarkullimi materjes dhe energjisë, pastrimi ujit, pastrimi ajrit, rregullimi i klimës e kështu me radhë. Dhe ty shtëpia do të kene pyetjet nga libri, faqe 111, pyetja e parë, shpjega rëndësinë që kanë bimet zbukuruese. Pyetja e dytë, emërto disa nga bimet zbukuruese në vendbanimin tëndë. Pyetja e tretë, përmend llojet bimore që ndikojnë në zvoglimin e efekteve negative të ndotjes në qytet. Pyetja e katërt, specifiko përqendrimin i cilave gaze ulen gjethet e bimëve. Gjithashtu, si detyrë shtëpia mund të plotësoni edhe fletore punën që ndodhet tek mësimi për katës. Rekomandem, mund të ndiqni në YouTube bimet zbukuruese. Faleminderit për vëmendje, shihemi në njësinë e ardhshme. Thank you.